Tas kushkuj nga ja ka mëntu, nuk e di, por e para që do duhet a thirta e vetë personalisht. Nëse ajo e ka mbajtur fshehur këtë bised për 2 vite prej Albin Kurtit, a do duhet kërkon të logari prej saj. Po si duket kjo mënyrë mbrojtjes, Albin Kurti është i njoftuar për këtë komunikim, edhe prandaj e mbron me muz akusarin. Para se të ndodhte ky publikim i audio incizimit, PDK dhe vetëvendosja kishin një arsye pse takoheshin më shpesh ose bashkëpunonin atë që të mund të organizoheshin zgjedhjet e parakoshme përmes shpërndarjes së kuvendit. LDK dhe AK ishin kundër kësaj, me që rast dështoi. Aja ato ditë taku shpesh me vetëvendosjen, na taku më herët tash. I na taku vetëm një herë. Vetëm një herë. Edhe ato me një agjent caktuar, po vetëm një herë ka qenë ai takim. Edhe i takim ka qenë për me shku në zgjedhje. Po, e thash, do se kur ti kishe ftu takimin për një temë krejt tjetër, pra agjendën legislative që është detyrë dhe përgjegjësi e tij, agjendën legislative, ai duhet të miratoj ligjet në qeveri, të sjell në kuvend, pastaj shefa dhe grupe parlamentare merren me agjendën legislative. Dhe si ishte detyrë dhe përgjegjësi e tij fare, mirë po, Partia Demokratike arriti që ta ndryshoj temën e takimit dhe prej asaj dite është diskutuar për zgjedhje. E kam thënë edhe në herave tjera, po e përsëris që kjo ishte mënyra e vetme për të shkuar në zgjedhje, ku kishte edhe një dakordim të Albin Kurtit që të shkohet në zgjedhje përmes shpërndarjes së kuvendit. Fatkeqësisht që AK dhe LDK nuk e pranuan një ofertë të tillë, do mendoj që kanë gabuar shumë, sepse e vetmja mënyrë për me e dhe prej mandatin e kësaj keqë qeverisë dhe këti dëmi që për i bëhet Kosovës, ishte përmes shkurjes në gjithës. Tani, ne do të dëshëronim që e të shkante përmes mocionin mërzimin e qeverisë, ose përmes dorheqës, po kush e një politikë kështë Albin Kurtin, e din që ajë dorheqës jepë. Ajë ka shku, e ka protestu, edhe është përgjak rrugëve të Kosovës për marën ullësën e kryministrit. Nuk ka asë logik që me ndonë dikosh që Albin Kurti ka me erë dorheqe e pasaj ka me garu pra për kryministër. Moshtë edhe pa logikshme. Kjo ko dhe kjo bashkëpunimi vetëvendosjes për të arritë zgjedhjet e parakoshme u përsol me akuzën të LDK-së e AK-së që ju jeni para një koalicioni me ta e kështu, a e ka nda më shumë PDK-në me opozitë? Na e dim të kalurën edhe politike edhe të PDK-së edhe të AK-së edhe të LDK-së me vetëvendosjen. Për të kërë asë njerë s'ka pas koalicionin me vetëvendosjen. Asë nuk ka sot dhe asë nuk do të ketë nesër. Dhe arsyja e kësa ishte një farë përpjekje për me marë elektorat nga PDK-ja, sepse prej se PDK-ja ka në